Jo, përshëndetje Shqipe, mirë se ardhët e një video tjetër për gaming. Sot kena me lujt, pra për Roblox kena me lujtën edhe kena me lujt një lojt të re që quhet The Pizzeria Experience. Jam apet me Savjun këtu. Edhe që shtu do më thonë njëra të lujtë The Pizzeria, ishtë një lojt e re që kish dojnë. 4 player, 2 player, hajde qëtu bro. Hajde. Hina do t'i bono join. Bono join, moj e shtypt. Mboj e shtypt numrin. Ne i shkrojnë atë në PlayStation që e ki. E që. Që ti n'kera? Ajt, bas ajt. Okej. Nota e parë, Black Block Place Pizzeria. Po. E mi bash? Po. Po. Pas ke e vetë të shkuar. Po. Që kjo ma e mirë. Po. Hajde mi mroma kush dhe në ardhen, hajde. Block place customer, Explace pizza, su një lecova. First take the customer's order right when they arrive, second grab the correct pizza from the freezer, third place the pizza inside the microwave to cook, fourth after this microwave. Microwave dings hand the customer their perfectly cooked pizza. Take the order, merja porosin. Cheese pizza, pizza me djath. Po. Cila është mërë? Give the customer, ka dalë mërë, give the customer, prit pak. Give order. Ka dalë se dhëtë mi andreqë. Po. Qish mi andreqë mërë? Allah, që shmi janë treq, mërë? Po është frizë, sa të thotë kode frizë. Shko... Ku është, mërë? A, ja frizë. Ku, mërë? A, Po të të pizë. ani pizza me cheese, pizza me djath, po danë që kjo personi që to. Po. A, do të me shti dhe në mikrovelli me. Hajde, do në pjajati. Okej. Mere. Hejsh mos tanin. Oh! Oh! Ku shomër këtë farë mos fa muzike. Am I saying things? I thought I saw someone standing in the drive-thru. We looked exactly like the person that was wanted in the news. Po, pam një njërë se që ishte për shkullon, to, lërë. A customer is waiting in the drive-thru. Okay, cool. Pepperoni pizza me kse, me pepperoni pizza me pa ku është më pepperoni pizza? Pa, ja pepperoni, okej. Mi ashti në mikrovell. Po ma shpina paska. Tongë më stanin.
O, përshëndetje. A, për dhe këto ta një person. Po, na t'ja marrë prosin, që po don? Cheese pizza. Cheese pizza, pizza me djath. Po. Cheese, mere, që ja t'jelje të... Po. Pa që shë s'ku i qajtë për. Po pse be vlo vijem po konë, po mo be mos kaj se jeta e ka kështu bre. Mos qaj vlo duro, atë pas kalon dashnurja. No problem. A, shik, po mund bëni me Mark Peko, o? Ja, është me Robux, është. Po. Take the order, pja marrën e qëto. Po. Sausage pizza, me qëka është kjo? A, me salam. Qe ku është? A, sa e lezeq me po do këtë? Sa e gjatë ku ka nota parë se? Po. E puna që është më në tërësme. A. No problem. E dhe papë kërë që përshëm. Shaki dhe. Pepperoni pizza. Shka mere pizzën me speca. Po. A jo, me speca a i vjen djex, nuk e di. Po, shku, pizza, shku, djex. Po, ku më shqipi po nota, mëre ku ka e gjatë shumë? Po. Shka mere. Po, se mbërështë ashtë vetëm me një nota. A, nuk e di, që jam? No problem. O, vetë më të qajtë. I shall probably take the trash out before my shift is over. Aja, në nësën të të. A, jashtë ku ka bërlogja? Po. Këtë jetër në kajma. Që një për masë atje kejtë ku ka? Po. Edhe një më rana, jo me quta është të bërlogi atje. King Boss. Ha? Po beli ka të në të matë qajnë të bëna. Po beli ka të në të bëna. A. O! Ku shpërtiti? Ku shpërtiti mojë? What was that? Zoj fem në s'ke. Whatever, my shift is over, po thot. Ja. A ma ojnë nga të farë. A. O! Block place pizza makes the high chest quality over banquet pizzas. Kje qdo not një mision tjetër për na jep ka. E i dhe blokon një spik. The local police station has released a report that multiple murders have occurred in the last 24 hours. We recommended staying inside and locking the doors. Some speculate that the deaths are caused by a max at one wave. Claim that you have seen. Maybe I was just tired. Ha. Ha, të e si në konsultantë, në e kushtë të prëti.
You found all goats, Mirna Mazanyush, Chapaban, Chapaban. Yes, pizza, doctor. Aha. Știu că e colțani femeie, ne bucur. E, pomenai, mi se vien, veci, ce așa e colega pe masă, tot a pregătit pizza. Deci, știu că colțani far femeie, le zici, Я замер, что не минута как я. Я узнал. Бафмир. Бафмир. Хайда опять, эй! Клейн за то, что он бафла. Ага. Это дыр. Ela nie e în deceată. Asta după că... Ce? Prap pișu pe șan. Prap pe șan te ia? Cheese pizza. Hai ce pia băione. Cheese pizza. Pizza, știu că ca să-i margarita, că să-i evogă, le adem ce... Scocul jă aici. O, dă tăm dia. Păi de... Hai, băf mire, măs șaia. Măs șaia? Oh! Oh, și acum să-i catch cu ochii persoane, Oh! Ați zără? Po, mă, schedișca, nu că tu n-ai niec. A customer is waiting in the drive-thru. Garanti, tași cam un consonic, ti vreau să sit. Oh! Aia. Sausage pizza, și cum merge nea să-i sausage pizza, pizza me salam. Poți să faci să faci. Asta e și așa cu tot că să faci pic. Că ni strategit mire că mor pizza me dy gishta të mojt. Ha, me dy gishta? A. It's still the box of the freezer. Restocked, ai ca doilea fotie, cica? Ce? Si a pofot restocked. Ah, nu. Nu e prea petopat, nu e mușc prea patacutit, nu e ato, produsul. Aha. Hai, ce-am luat-o? A customer is waiting inside the restaurant. Oh, ni voi sieter. Sausage pizza. Ai, pasca tatuaj, aia s-o împăceam. Părmas în șpine, pasca ni tatuaj. Ia, s-o împăceam. Hai, fute. Ați ce îngătim mă rog? Ce păr masă e chești ni tatuaj? Păi, tatuaj mă vie, păr. Ha? Păs că tatuaj mă vie. Thank you. Hai, nu apropo. S-a zonii ne-au mă lia păs că-n bun cătioi. Oh! Oh, cu zbârtit e măr. Își băștiu, What was that? What was that? I should investigate the noise. Yo! A bădut că își băștiu, O, ce iași, a tia chit, ce cucu... În tunela? No way! Oh!
Chuck E. Mark. Fac de șpiele. Aha. Să fac de șpiele în machin. Spun mâșa mehie. Aaaa! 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 He's gone, I think. Ah, ce muzică, na. I know. I wasn't crazy, I saw him last night. Ez a spală pe. He must have been stalking me. At last, it's the end of my shift, so I can leave this place. Okay. Not that trip. Nah. That's when I go. Oh. Not that trip. Block plus pizza I'd made with always fresh ingredients. The products are here, the first stuff. A, prapă ce am mărdeat, oh. Ai, praptea! Ale smit nu ce am mărdeat așa? He? Cheese pizza, ce pia băione? Haide. Ce, ce știu? Să poceam că așa mărdeat de abe? Cum a dit bec alion, dar și nu ori abe? He? Gina? N-aștai că le-am avaiză, e bugul și ești ăla, aia mergi eu. Eee, vezi tăi, n-aștai ăști. E pe bă. Vezi pac, para mă sar, para să-mi ia vom. Kësherej në gëmë ti, joli, prej vezi pac mësë e jeb, njerë ti thom di shka. Në gëmë që po thom. Nuk i nevoj me kajt pse t'kallon e dashura. Se gjdo kush pi femnave ndicodit është bo qështu. Nuk i nevoj me qajt, mbaj e vetën, bënu i fort, mos tanin, ka tjera plët. E qështu. Ajt, e mos më zit. Grab the mop and clean the floor. Sist left, që tuk e a? Po, tuk. Jam mope. Hajde, ta që tu me fshi, ja, jo. A veq... Am dina mërë që dini e katër, tam dhe mope. A ty, a po ta që ty me emra? Po, Ana, me të marrë. Jam mu s'po ma qëta shto. A. Da sta vetë qëto, PlayStation të? Na shta. Okej, taj nga del të apaj. Nga rio. Na shta. A customer's waiting near the drive-thru. A, cheese pizza. Ta vëllë. Nu am mărțit schiță? Ok. Give the customer the correct pizza. Sunt pe pășină tău câte corect pizza, câte cheese pizza? Asta, știți tu. Am niște mrave de să pite a 10 minuta, 15 minuta. Pola, restock the boxes in the freezer, prapa? Po. A, një vajs ti, a, jo vajs dhe bukur. A, me i vajs. A, e di në vajs të janë idealik kështë të qekë për të. Cheese pizza po të në loqka. Po menoj i kjo, mishterikja. Që une po të japi. Une po të japi, po menoj pizza në moske që kupto di shka. Hehehe.
Tot asta ai ideal de să luăm la chat, nu știu. Ah, stai ce mă gândesc. The phone is ringing. Tu de la nu zi metraș. Garant vreau să se iaște. Da. Aio. Hai, bă, de tâi. Pa thot mi mbyll kejt qka ka kejt dyrë të dritarët. Pa. Mu më shef po thot edhe me vrakue pi restaurantit. Police will be arriving. Aha, do t'mu më shefën. Do t'me e kose nga tunelu. Apo mu më shef, që ndo? Ajde iku ma mirë. S'po bani. No, shikun paska dash. Aaaa, anën tjetër, a, na kapi, na kapi. E hangë. Hai, jo, jena më shef. Gër. Hai, jo, dhe me thot. Gër, gër. A, u ka kondosh. A. Te zë Dekër Expense në kemi dhe? Ha? Te zë Dekër Expense që ka Expense në redhë, në kjo se kemi dhe të ndukë. Ja dhe Dekër Experience, ju asë e këna lytë valojnë edhe kja e rekull ka. Po, po, e dhe vetë. Po, kështu që Shqipe, ma mërmenja si u ka poqi që kja Experience-a që kja dhe Pizzeria Experience, nuk e diçka e frikshme. Kello ja lezeq me shumë, merve një si u ga përqy, mësarni me bu like, share, comment dhe subscribe, shihimi video në tjetër, tung tung shqipe, tung tung bro. Me pashme, me pashme, me shqipe.